Konkurs publik për gratë nga bashkësitë etnike nga Kumanova për pjesëmarrje në trajnimet në kuadër të programit Ajo ndërton ardhmëri. I ftojmë të gjitha gratë e interesuara të bashkësive etnike jo shumicë nga Kumanova të moshës 20 deri në 40 vjeçe që kanë të kryer minimum shkollën fillore dhe janë të interesuara për të zhvilluar dhe forcuar njohuritë, shkallësitë dhe përvojat e tyre profesionale që të jenë më konkurrente në tregun e punës, të marrin pjesë në trajnimet që organizohet në kuadër të këtij programi. Trajnim programi i trajton temat që vijojnë: mësimi i gjuhëve anglisht dhe gjermanisht, aftësitë të përgjithshme jetësore, aftësitë të komunikimit dhe përvetësimi i aftësive të butë, këshillim për karrierë profesionale, baza për zhvillimin e biznesit dhe vetpunësimit, si dhe tema të tjera. Për pjesëmarrëset më të suksesshme nga Kumanova, projekti parashikon punë praktike të paguar në një afat kohor prej 3 muaj. Për fëmijët e nënave që ndjekin trajnimet do të sigurohet kujdes nëpërmjet të organizimit të punëtorive kreative të udhëhequr nga profesionistë nga lëmit përkatëse. Aplikimet janë në dispozicion në faqen e internetit të projektit ose në zyrat e organizatave bashkëpunëtore Florence Nightingale në Kumanov. Gjithashtu organizata bashkëpunëtore Florence Nightingale është e hapur për të dhënë ndihmë edhe në rast e nevoje për plotësimin e aplikacionit. Aplikimet mund të dorëzohen në zyrat e shoqatave Florence Nightingale në Kumanov.